Mirë mbrëma të ndëruar miqë të emisionit Progres. Sonte kemi knacin që po takojmë edhe në një tjetër ambient, por edhe mysafiri sonte është ndryshe prej mysafirve tjerë. Para se të filloj bisedën dhe të prezentoj mysafirin, duat falenderoj sponsorët e emisionit, të cilët janë Promoplast, Intergraf dhe Saloni Lida. Sonte kemi knacin si televizion, po edhe si emisionit Progres, ta kemi të parin e qytetit, kryetarin Agimaliu. Mirë sërë dhe të shumë knacit që jeni sonte në Progres. Mirë mbrëma, për ju, për bashkëtetarët dhe mjesë që gjithën, falimderit për mundësin dhe knatësin. Falimderit që na prite në një ambient në shtëpin të uajtë dytë, komunën. Jemi në fund vitit 2023 dhe këj vit është për cilë kështu me shumë gjarje, aktivitete dhe punë të ndryshme. Si shkoj në tërsi këj vit? Mjesë jarët, në fakt kjo shtëpi, përveç e imi, është shtëpi e qytetarëve, sepse është shërbim publik edhe nga këtu merren vendimet, pikërisht edhe për qytetarët, për të mirën e tyre, për qytetin, zhvillimin e tij, dhe sigurisht se qyteti si vjet kishte edhe një ngjarje të veçantë, ishte jubileu i qytetit, 150 vjetori i qytetit Ferizajt. Me këtë rast, ju e dini që ne kemi filluar vitin me shumë aktivitete të natyrave, të shënimit të përvjetorëve, po edhe të ngjarjeve të veçanta, po edhe të aktiviteteve të veçanta, duke vlerësuar kontributin e gjithë atyre për gjithë këtë 150 vjeçar të qytetit të Ferizajt që janë vetë historia e qytetit dhe jemi munduar pra që në ratë të parë ngjarjet të përkojnë me jubileun. Edhe kemi kujtuar edhe figurat të ndriturat të qytetit dhe kontributet të veçanta. Edhe në pas dhe jemi duke mbyllë, po jemi duke edhe në dekorat aktuara për familje, për qytetarë, për personalitete që e kanë bërë Ferizajt që sot ne të kemi mundësinë të japim një dimension tjetër. Por me këtë rast të njëherë, duhet falenderoj gjithë ata që nuk janë më në jetë e që kanë bërë shumë që Ferizajt të themelohet e pastaj edhe të zhvillohet dhe të vije në këtë nivel. Ne kemi ndarë për gjitha ta mjë njoje, por edhe për të tjere dhe sot janë duke dhe në kontributin, sepse dëshirojmë të njohim kontributin e gjithë se cilit për atë që kanë bërë dhe që do të bëjnë për Ferizajt. Sigurisht se edhe ne jemi duke e bërë atë që ritmi i Ferizajt si qishte në këtë vazhë të ngritjes vazhdu, të japim edhe më shumë dinamikë dhe më shumë zhvillim dhe gjithësisi se kemi vazhduar krahas dhe viteve të tjera që Ferizajt pra ta transformojmë, ta zhvillojmë dhe ta ngrisim lartë e me lartë e në çdo aspekt, qoftë në aspektin kulturor, qoftë në aspektin zhvillimor, qoftë në aspektin e projekteve, për të realizuar atë ambicjat, qëllimat, vizion që ne kemi për Ferizajt që do tjetë gjithmonë më i ndryshëm dhe më i zhvilluar se so komunat, respektivisht qytetet tjera dhe tashmë ne kemi bërë dallimin sepse kemi pasur gjithë entuziasmin, gjithë energjin, por gjithë vizionin për ta bërë këtë, por edhe ekipin që praktikisht ka mundësuar që e të japë dinamikë zhvillimit të këtyre punëve. Kemi zhvilluar projektet e transformimit në qytetit të Ferizajt, sepse një gjithmonë kemi dashur që të bëjmë atë që nuk është bërë kohë të gjatë, por dekada nuk është të bërë, pavarësisht këtij zhvillimi që është bërë në qytetin e Ferizajt, dhe ju e dini që ka shumë projekte që kemi përfunduar, por disa që kemi nisur, po edhe disa që do i nisin, edhe që kapin pjesën e së qendrës, duke përfshirë edhe pjesët e paraqendrës. Jemi duke vazhduar në kalimin e qytetit që është po kaq transformuar sallë në kalime të tjera, specifikisht edhe në kalimin e kryesor të qytetit, por edhe rrugët, respektivisht arterit kryesore që lidhen edhe që janë afër zonës qendrore. Kemi filluar me Ahmet Kaçikun, jemi duke vazhduar pjesën e poshtë me të Ahmet Kaçikut, do të vazhdohet edhe me rrugën Brigada 121 dhe me rrugën Cendugolli që është banuar paksa, për arsye edhe të çështjeve të çmimeve dhe çështjeve të vështirësive dhe sfidave që i kemi pasur. E poshtë edhe me Zenin Eldin në rrugë të tjera, por kryesisht dhe më thonë janë rrugë që lidhen me qendrën e qytetit që do të hapin pastaj në një perspektiv tjetër, atë të transportit publik, dhe ne kemi komunikuar dhe jemi në komunikim si projekte kemi paraqitur edhe në Bankën Evropiane për rindërtim edhe në zhvillim në takimet që kemi pasur me zotin Sergej Maslichenko. Dhe ata kanë akceptuar, po sigurisht se duhet të mbështetja e qeverisë sepse projektet e bëhet e kalojnë me një miratim formal të qeverisë dhe ne do donim që pikërisht ky projekt të kalojë sepse
Pastaj do jetë qyteti I dytë në Republikën e Kosovës pas Prishtinës që do të kishte transportin publik, prandaj edhe ne këtë punën, këtë angazhimin, këtë projektet infrastrukturore në zonën qendrore kemi bërë që të ketë këtë përshtatshmëri në mënyrë që pastaj të jetë çarkullimi përmes transportit publik, kjo sigurisht se do të ndikonte shumë edhe në aspektin mjedisor, sepse do të kishte më pak dioksid të karbonit në qytetin tonë, po do të kishte edhe më shumë apo më shumë lehtësi për këmbësorët edhe për çarkullimin në përgjithësi, sepse njerëzit pastaj do të evitonin çarkullimin me vetura, që njëkohësisht do të ishte kosto më lirë edhe për familjet, por sidoqoftë kjo do marrë kohë, por ajo që ne jemi duke bërë është përgatitja për këtë kohë, por përgatitja për projektin e transportit publik dhe uroj që siç thash të kemi miratimin e qeverisë së Republikës së Kosovës, sepse është domosdoshme të kemi këtë miratim pasi që projektet e Veshit do ta marrin në biz. Kemi vazhduar me projektet që kanë të bëjnë me parqet, me të gjelbërtën edhe në qytetin e Ferizajt, në kuadrat të projekteve të vogla që kemi pjesë të platformës së qeverisë, Pocket Park, po ashtu edhe projektet e mëdha siç është projekti I parkut Liria, ku ne kemi zgjeruar për disa hektar atë hapësirë, po edhe do të transformojmë edhe pjesën brenda parkut Liria, I cili vizituohet nga shumë qytetarë, madje edhe jashtë komunës së Ferizajt për atraktivitetin që paraqet, por edhe për natyrën edhe sigurisht edhe për arjen e pastër dhe ambientit që është ndërtuar dhe që funksionon aty. Por kësaj do shkojmë që t'ia bëjmë edhe një si motor atë të parkut të Shqeverdhës që kemi filluar një projekt aty dhe që tashmë do të jetë një prej hapësirave ku presim që të ketë frekuencë pas përfundimit frekuencë të shtetarëve, një projekt po ashtu i kushtueshëm, ku është mbi 1 milion euro që do të kushtojë një projekt të tillë, por këtë tregon edhe për kushtimin tonë, tregon edhe atë se çfarë kemi paraqitur objektiv në këtë katërvjeçar, krahas transformimit të përgjithshëm, e kemi shtuar edhe pjesën që ka qenë munguar në kohët të projekteve, por kjo edhe për shkakun e kufizimeve, por sidoqoftë kemi gjetur mundësitë dhe do të gjejmë edhe mundësitë edhe në bashkëpunim ndërkombëtar, ku kemi qenë të mbështetur nga organizma dhe mekanizma ndërkombëtar që të kemi projekte të tilla. Edhe së fundi një prej projekteve të mëdha të kësaj natyre është edhe zhvendosja e kërëme pasërdijes, ku do zhvendosin në objektin e ri në një pjesë më periferike, edhe ju të jenë mund të qenë të qytetit të Ferizajt, edhe për shkak të kutërbimit të erave, edhe për shkak të funksionalitetit të qarkullimit, e aty do të bëhet po ashtu një park i cili do të jetë shumë afër, vetëm 400 metra nga këtu, është kërëme pasërdia që pasaj do të bëhet një park, tashmë është e kontraktuar edhe si punë dhe vitin e ardhshëm do të realizohet, dihet se stacioni I autobuseve do të transformohet edhe ajo pjesa e Ahmet Kaçikut që përmenda edhe më parë, do jetë e njëjta sikur pjesa e epërme e Ahmet Kaçikut, do jetë një transformim tërësor, praktikisht një asaj arterie shumë të rëndësishme, por ne nuk kemi mjaftuar vetëm me transformimin, me të gjelbërtën, ne kemi zhvilluar krahas këto edhe projekte tjera, edhe në shëndetësi, edhe në arsim. Në fakt, viti 2023 ka qenë një lloj viti I shëndetësisë, ku ka pasur shumë investime në shëndetësi, pastaj edhe në kohët e 150 vjetorit, ka pasur shumë aktivitete në shëndetësi, ka pasur konferenca të ndryshme, ka pasur tribuna të ndryshme, po edhe manifestime të ndryshme, që janë lidhë me 150 vjetorin, po kanë kujtuar gjithë historinë në lapdishme të shëndetësisë ferizajtëse, por kjo është plotësuar si shtash edhe me aspekte infrastrukturore, ku ne më në fund, pas një odiseade të gjatë administrative, kemi filluar projektin e qendrës kryesore të mjekësisë familjare, një investim për 2.5 milion euro, po që të tjetë në mallësinë e tërfishit të qendrës aktuale të mjekësisë familjare, do të jenë afro 5.000 metra katërorë që do të jetë objekti I ri dhe do të jetë një objekt për të që do të plotësoj kushte shumë të mira pune edhe për mjekët, maltilbardët edhe personelin tjetër, po njëkohësisht edhe për pacientët se në fund punit bëhet pikërisht për pacientët, për bashkëtetarët e tanët. Gjithashtu falni mbështetje të madhe që kemi pasë edhe në projektet e tjera, të fushave të tjera, të bujqësisë dhe çështjet e tjera humane me organizatën Katar Charity, kemi bërë një projekt afër 2 milion euro të ndërtimit të qendrës mjekësisë familjare në rrugën Remzi Hoxha.
e cila do të jetë më e madhe se sot çfarë aktuale e miksë familjarë. Pra, është zgjerim i hapësirave edhe këtu, ku do të krijohen kushte më top. Ndërsa nesër do të nisim edhe një projekt të ri të qendrës së ndërtimit të miksisë familjare në fshatin Prelez të Magjere, po ashtu me një organizatë, qendrisa kosovare, dhe unë duhet falenderoj edhe katër qeveritjen edhe qendrisën kosovare që në kanë mundësuar që bashkarisht të ndërtojmë kapacitetet të reja të shëndetësisë. Pra, ka qenë viti shëndetësisë, si nisi si projekteve të mëdha, do të vazhdojmë edhe vitin 2024 realizimin e këtyre projekteve, sepse dëshirojmë që vërtet cilësisht të ndryshoj krejt ajo që ka bërë me shërbimin në aspektin e shëndetësor. Janë zhvilluar projekte në arsim, kemi vazhduar me ndërtimin e shkollave, pavarësisht vështirësive që kanë pasë, sepse ende kanë lënguar disa prej projekteve tona se përket kontratave, ku është dashur të bën ri lidhje të kontratave, për shkak se i zuri COVID-19, që pastaj ngritja e shpimeve, dhe kjo ka paraqitur vështirësi të e veta, prandaj edhe ka paraqitur edhe njëkohësisht edhe ngjecjet në realizimin e projekteve, por tashmë janë kontrata të reja dhe janë duke ndërtuar shkolla të reja dhe unë po besoj që në vitin e ardhshëm krahas asaj që ndjehet si vjet që kemi filluar në fshatin Zaskok me një shkollë që është jashtëzakonisht e bukur edhe jashtëzakonisht e pashtatshme për të akomoduar gjithë kërkesat në atë zonë. Kemi nisur edhe të reja dhe vitin 2024 shumë prej tyre edhe do të përfundojnë dhe jam shumë i lumtur që do të përfundojnë dhe do të zgjidhen disa prej problemeve që janë tashëguar një kohë të gjatë, pastaj edhe çështjeve që tash kemi pasur administrative edhe pengesave nga më të ndryshmet. Por në kohët e trasimit, përveç shkollave, kemi ndërtuar shumë sala sportive, janë përfunduar disa për tyre dhe presim më të nisim të reja, disa dhe janë nisur, po edhe pritën që të përfundojnë, sepse dëshirojmë që të ketë një gjithë përfshirje në kohët e të projekteve që kanë të bëjnë me rinin, se shpesh po e dëgjojmë debatat edhe se nuk po dohet një kodë vetëm për rinin, po në fakt gjithë investimet, kur i numërum gjitha këto, qoftë edhe parqet që i numërum, aktiviteti sportiv zhvillohet kryesisht nga të rinë, pa i mohuar edhe mosha tjera, po edhe aktivitetet sportive, kulturore, rekreative dhe arsimore zhvillohet në shkolla dhe sala sportive që prap kodë bëjnë me mirinin, shtoksaj edhe qanën inovacionet që edhe aja ka pas një histori derisa lidhëm një kontratë me një organizatë të shoqërisë civile dhe është vu në funksion pikërisht të rinive për bizneset e reja, për start-upet. Po ka qenë një mori projekte që ne kemi zhvilluar në këtë kohë, por gjithsesi se kanë qenë në kodrë të asaj që ne tashmë kemi ndërtuar si platformë qeverisë. Kryetari e përmende kështu mes fjalëve, mes fjalive që është bërë transformim, për këtë jemi dëshmitarë edhe ne si qytetarë kështu përdit që qyteti po ndryshon dhe po merë formë tjetër, por krejt krahas këtyre projekteve që i përmende investimeve edhe mbështetjeve të ndryshme që janë dhënë, sa ka qenë e vështirë me i realizu krejt këtu brenda një vite? Po ka qenë e vështirë sepse gjithë një po bëhet më sfidueshme çështja që ka të bëjë me buxhetimin, respektivisht me sigurimin e financave, sepse ka shumë qeverisje që kanë mungesë të projekteve, nuk kanë mungesë të financave, te ne është e kundërta. Ne kemi projekte, por në paraqitjen e vështirësive financiare, kjo edhe për shkak të dorështrëngimit gjithnjë më të fortë të qeverisë për të mbështetur komunat, këtë rast edhe komunën e Ferizajt, po si të shofë, ne kemi pasur edhe një performancë të jashtëzakonshme të mirë si administratë komunale në efikasitet dhe efektivitet të hyrave dhe kjo na ka lehtësuar që ne të realizojmë projekte që i përmenda dhe shumë të tjera që është vështirë gjitha të përmendën si projekte, por vështirësitë megjithatë ekzistojnë, do të jenë edhe më të mëdha vitin 2024 sepse padrejtisht komuna e Ferizajt si edhe gjithë komunat e Republikës Kosovës jemi duke u penalizuar shumë nga kontrata kolektive që të gjitha ato obligime të dollara nga kjo kontratë në vend që të paguaj qeveria si nënshkruese e kësaj kontrate, paguajmë ne si komuna dhe efekti i dëmit është shumë i madh. Efekti i dëmit është në radhë të parë në shërbime, në projekte që janë pasojë marrjes së mjeteve. Efekti i dytë është se ne marrim pastaj që bëhet debat nga shumë mekanizmat i quaj qoftë të opozitës, qoftë shoqërisë civile, qoftë edhe
të qytetarëve raporti auditimit, që prapë është i padrejtë ndaj komunave, në këtë rast ndaj komunës së Ferizajt, sepse paratë e kontratës kolektive i merë thesarje dhe i merë kutigjin, dhe pastaj nga auditorët kjo konsiderohet si kesh klasifikim. Edhe dëmi i tretë, poshtu i madh që bëhet rezultati i kësaj është pastaj që ky kesh klasifikim dhe ky raport i auditimit na penalizon në performancë dhe na penalizon në veprime që janë aplikime në kodet e projekteve të caktuara edhe në kontratë, sepse gjithmonë referencë është e auditimi. Pra kemi pasoja shumë vaja dhe vërtet janë të sfidueshme. Një prej projekteve që kanë ngjecur është edhe projekti i impiantit të urave të zeza që ne jemi të gëzuar që më në fund të nënshkruam me Bergjin marveshjen për të realizuar këtë projekte që ka një histori të gjatë, pothuajse prej 2017-s kur kam ardhur kryetar, kam nisur këtë projekt dhe ja që dash të kalojnë 6 vite për të filluar së zbatuari me atë ping-pongun e zakonshëm që njerëzit për të ikur përgjësisë pastaj dhe për ta shpallur si trofe një projekt të tillë, pavarësisht ishin vetë pengusit e projektit, por fundi i avunit pavarësisht kësaj. Shqyrë që erdhi puna që gjithat investim që ne për gjithë këto vite kemi bërë si Ferizaj në ndërtimin e kolektorëve anëkën territorit komunës së Ferizajt, më në fund përmbyllet me ndërtimin e impiantit të urave të zeza që është shumë i dobishëm për rajonin ku janë derdhjet e urave të zeza, sepse 78% të derdhjeve të urave të zeza janë në drejtim të Kaçanikut, të derdhjes së lumit të Neridhimit dhe ku shumë ara dhe prona të bashkëtetarëve në atë zonë janë të dëmtuar, por më shumë se sa Ferizaj ka qenë i dëmtuar Kaçaniku dhe jam i lumtur që këto të dyja komuna përfitojnë nga ky projekt, por kjo më shumë keni ishte një shembull se si kemi qenë dhe mbetimi të sfiduar, sepse jo të gjithë edhe kanë zhvillimin dhe dëshirën për të zhvilluar projekte, por edhe në të njëjtën kohë nuk e kanë mendsin që i japin ritëm dhe i japin dinamikë dhe nuk e kanë vendimarrjen, sepse ka shumë rëndësi vendimarrja dhe koha e vendimarrjes, sepse po të realizohej me kohë impianti apo dhe projekte të caktuara, sot do të flisim për projekte të tjera. Prandaj edhe duhet vendimarrje në nivele të ndryshme të vendimarrjes publike, në këtë rast politike, të nivelit qendror, sepse këtë një problem nuk e ka qeverisja lokale, sepse ne jemi të rrugë të guximshëm dhe nuk lëm kohë të gjatë që mos ketë një vendim të duhur për një situatë të caktuar dhe për një projekt të caktuar. Ne shquhemi për vendime të drejta, të shpejta, ne shquhemi për zhvillim, ritëm dhe dinamik të lartë të përfundimit të projekteve, gjithmonë po flasim për përgjegjësinë që ne takon. Do donim që të kishim një partner të tillë që në këtë rast do duhet të ishte Qeveria e Republikës Kosovës që të ishte me këtë mendësi. Kryetar, vërtet është diskutuar shumë për mos për krajen e qeverisë ndaj qytetit tonë, po me qenje dhe kryetar i Asosacionit Komunave të Kosovës, përveç Ferizajt edhe komunat tjera, po kanë vështërsi të njëjtë në mos për kraje, se kemi pa që vetëm disa komuna realisht ku qeverisë partia që është në pushtet, kam pas ma tepër për kraje prej komunave tjera që qeverisin parti tjera politike. Ende nuk është duke u plasuar mjaftushëm, ajo që ka të bëjë me buxhetin, se si është duke u bërë ndarja dhe si është duke u bërë penalizimi i komunave. Komunat e Republikës Kosovës janë duke u penalizuar dyfish. E para është se në buxhetet komunale që miratohen nga kuvendet e komunave, si rezultati propozimit që bën kryetari i komunës, 22 komunat e Republikës së Kosovës kanë buxhet më pak për investime kapitale, për shërbime dhe mallra, për komunali dhe për subvencione. Ky është penalizimi i parë. Njëra prej tyre është komuna e Ferizajt, e cila ka më pak investime kapitale në vlerën mbi 700 euro, më pak ka në subvencione dhe më pak ka në komunali. Kështu janë komunat tjera, por fatkeqësisht komuna e Ferizajt është numër 1 që ka atakim dhe penalizim në buxhetin e tij, në kuletin e tij, në xhepin e tij. Ky është penalizimi i parë. Ndërsa te ky penalizim shpesh kanë parë debate, madje nga deputet kuvendit të Republikës Kosovës se ja ne i kemi ndarë komunës së Ferizajt 8 milionë e kaç grant të qeverisë. Prandaj edhe këtu duhet bëhet sqarimin për bashkëtetarët tonë. Granti i qeverisë është grant i garantuar me ligjin për financimin lokal që është i miratuar pothuajse përse ekziston Republika e Kosovës nga viti 2008 në kodët e ligjeve të pakos atësarë.
edhe pa kryeministër, edhe me kryeministër, edhe me qeveri, e pa qeveri, të qëfar do në gjyra dhe qëfar do dhe helsi, është bugjet që në takon ne dhe se cilës komun, pa është bugjet I formules. Paraj nuk duhet të shërbekjë si propagandë se ja, granti qeveritarë 8 milion, ato janë 8 milion të garantuara, sepse banë në bas të numërit të banuarve dhe numërit të territuarit. Po, sikur nuk kam mjaftuar ky penalizim në bugjetin e gjepjet tonë, dhe pastaj jemi penalizuar në gjepin e qeverisë, në mbështetjen e projekteve. Komuna e Ferizajt, kabineti nuk ka asnjë dikaster, këtë rast duke filluar nga kryeministri, ministrat dhe deputetët e zonës, që ne nuk I kemi dërguar me 10 projekte dhe me 10 herë. Sa herë që ka pasur bugjetim, sa herë që ka pasur mundësi për të futur këto projekte, ne kemi dorëzuar këto projekte. Njëjtë kanë bërë edhe komuna tjera, pasi që jam edhe kryetar sesioni dhe dua t'ja përgjigje edhe për ata. Por patjetërisht, asnjë nga këto projekte nuk është mbështetur. Edhe projektet që po I flasin se ka mbështetje buxhetore, janë kryesisht projektet që kanë historinë më hershme, por nuk e kanë pjesë të kësaj historie më të ri. Shkuar dhe përmbledhta si e thënë, ne të mund jemi penalizuar në buxhetin komunal, që miratojmë ne, po që pastaj bëhet pjesë e ligjit të buxhetit të Republikës së Kosovës, dhe jemi penalizuar sepse nuk është asnjë projekt I ri krahas 10 projekteve që ne I kemi dorëzuar. Dhe kjo është pabarazi, kjo është padrejtësi, kjo është e pameritueshme për Ferizajin dhe qytetarët e Republikës së Kosovës, sepse duhet të ketë barazi e drejtësi në ndarjet buxhetore dhe ekzistojnë formulat dhe ekzistojnë gjithë parametrat se duhet të ndodhë kjo. Njëjtë është edhe me projektet që kanë të bëjnë me ato që janë histori, ku janë vënuar kontratat, ende kemi probleme me disa prej kontratave që duhet I bëjmë, edhe aty penalizohemi kuptimin e ngadalësimit të punëve. Pra përveç mungesës dhe mos mbështetjes në ndarjet buxhetore, ne kemi pastaj probleme edhe me vetë projektet që I kemi nisur fjala po bie vitin 2018, 19, 20, ku nuk ndahet buxheti I mjaftueshëm, që është obligim, sepse janë projekte me kontrata. Por kemi një atakim të përgjithshëm, po si të qoftë ne gjithmonë jemi të padorëzuar, nuk dorëzohemi asnjëherë, sepse e kemi mandatin të punojmë, e dim besimin e madh që kemi të qytetarëve dhe ne nuk duam në asnjë moment të zhgënim ata, sepse dëshirojmë gjithmonë të jemi fjalëmbajtës, të jemi dalëzotës të asaj që ne kemi marrë si besim në vitin edhe 2017, po në vitin 2019 dhe do të jem shumë krenar dhe shumë I nderuar që ka marrë një besim të tillë dhe dua ta shpërblej qytetarin me atë që ata kanë ndërtuar si besim përkundër këtyre sfidave, përkundër këtyre vështirësive, por qytetarët na ndjojnë se ne sfidohemi, ne I tekalojmë atë sfidat dhe vështirësitë dhe I mbajmë zotimet dhe I mbajmë premtimet dhe pavarësisht këtë kësaj, ne do realizojmë platformën tonë qeverisë. Kur I përmendet qytetarët, dhe ishtë atë lidhem para disa javë shtu, e kemi pyetur qytetarët se sa janë të kënaqur me investimet, me projektet, me transformimin e qytetit dhe për mos me thënë të gjithë, një zëri pjesa dërmuese ka thënë që janë të kënaqur dhe kanë pa ndryshimin në qytet, ju ka pëlqy çdo investim, çdo ndryshim që u bë këtu vitet e fundit sidomos, prej projektit bashkimit të qytetit, tashmë vrehet një frym tjetër, një ndryshim krejt tjetër infrastrukturor. Sa ju gëzon kjo juve si kryetar, sa ju gëzon juve si edhe qytetari I këtij qyteti? Nuk ka nderë më të madhe, nderi jetës time, kjo mbështetje dhe ky besim ka qenë madh qytetar. Prandaj edhe unë dhe gjithë ekipi im në çdo ditë të punës e marrim këtë si obligim, si përgjegjësi, si detyrim, por në të njëjtën kohë si motivim dhe si energji e shtuar që ne t'i dalim pra Zot krejt asaj që ata kanë besim. Madje ne nuk nalemi ditë dhe natë edhe së menduar edhe së vepruar se si të bëjmë edhe më shumë. Pavarësisht edhe një herë po riteksoj sfidave që po na paraqiten. Por vërtet kjo është një përgjegjësi e lartë, kjo është një nder I lartë që na kanë bërë qytetarët dhe që na bën çdo ditë. Edhe kur I takojmë, por edhe kur ka qenë koha e matjes dhe e besimit real me mbështetje elektorale. Prandaj dëshirojmë qytetin bashkë me ta, por në kësisht të dëshirojmë të jemi edhe falënderues. Dëshirojmë ta bëjmë qytetin që ata të krenohen gjithnjë më shumë dhe në çdo ditë të tyre edhe më shumë të krenohen. Dhe jo rastësisht sot Ferizaj është shumë I vizituar,
edhe ato e vrejnë qytetarët e komunës. Jo vetëm që ata kanë parë ndryshimin dhe që i knaqën këti ndryshimin dhe këti transformimi, por ata dhe shohin prurit, i shohin ardhjet që janë gjithnjë më të shumta nga qytetarë nga e gjithë gjeografia shqiptare, jo vetëm nga regioni i Ferizajt, por edhe regionet e Ferizajt. Edhe jo vetëm nga Lugina e Preshevës, por edhe nga Republika e Maqedonisë së Veriut e madje edhe nga Shqipëria që vijnë po të jetuar në Ferizajt. Sepse kam thënë edhe po e riteksoj, qyteti i Ferizajt tashmë është destinacion. Është pjesë e agjendës së njerëzve për ta vizituar. Nuk ka qenë më parë, por kjo ka qenë pikërisht rezultat i punës, i angazhimit që e kemi bërë bashkë. Por këtë nuk e kemi bërë pra veç si qeveri si politike. Por edhe si mentalitet dhe si identitet qytetar, sepse kryetari i komunës dhe qeverisja ime nuk është dhe nuk mund të jetë kudo. Po janë bashkëqytetarët tanë ata që janë kudo dhe mikpritja e tyre dhe gjithë ajo që ata e manifestojnë si energji dhe si pozitivitet, po edhe si heterogenitet, sepse mbi gjitha Feriza e ka të veçantën e tij dhe vlerën më të teksuar nga qytetet e tjera, nga qytetarët e tjerë, sepse e respekton tjetrin. Dhe duke respektuar tjetrin, ka qenë cilësi i suksesit. Pra, diversiteti ka që i madhë ky heterogenitet, ka që i madhë ka mundësuar që Feriza sot jetë destinacion, Feriza sot të zhvillohet, sepse nuk e sheh tjetrin me parajgjykim, po e sheh me miqësi dhe e sheh si bashkëpunëtor, si partner. Vetëm në këtë mënyrë, duke qenë të hapur, jemi zhvilluar dhe do të zhvillohemi, po ne si qeverisje që marrim qytetin nga qytetarët, e thash jemi shumë falendërues, shumë të nderuar, po njëkohësisht shumë të motivuar dhe me energji për të vazhduar, për të realizuar atë që ata dhe ne kemi si synim. Ferizajt, lart më lart, më të bukur, atraktiv dhe modern gjithsesi. Çka do të kemi në vitin 2024? Ka shumë projekte dhe do të vazhdojnë sigurisht, sepse gjithmonë viti është vazhdues, pa masi që festojnë, viti tjetër është vazhdues i projekteve. Ne do të kemi këtë transformim, po ajo që është më e veçuar është se ka sallave sporteve të mbyllura, ne kemi futur edhe projekte të stadiumeve, jemi duke përfunduar së bashku me Ministrinë e Rinisë, Kulturës dhe Sportit, fizibilitetin për ndërtimin e stadiumeve të qytetit. Është në kohëta të padrejtësive për Ferizaj, një projekt që është kavanuar ka gjatë, si që është pra stadiumi qytetit e Ismet Shabali. Uroj që viti 2024 ta gjithë të përfunduar edhe fizibilitetin edhe gjithë procedurën që ka të bëjë me fillimin e ndërtimit. Ne kemi ndarë edhe hapsirat të tjera për ndërtimin e stadiumë, do të marrin ko, nuk do të bënë krejt në vitin 2024, por më rëndësi që do të filloj si proces, sepse Ferizaj tashmë do të jetë lartë me lartë me përfaqësimin, janë duke u formuar klubet e reja, edhe këto që janë duke zhvilluar një rivalitet, por edhe mbi gjitha shumë pozitiv dhe që i shton energjitë e njëri tjetrit edhe i shton konkurencën, por mbi gjitha do të shohim sigurisht dash zoti edhe tifozëri të ndryshme rivale, sepse ato janë begati dhe kështu duhet parë. Edhe zhvillimi ato që tham edhe merret, por ne do bëjmë punën tonë. Ato do ne jemi tifoz, por jemi edhe me përgjegjësitë publike që na takojnë, pra do të bëjmë më shumë për ndërtimin e infrastrukturës në ndarjen e këtyre hapsirave. Gjithsesi se do vazhdoj ndërtimin e kalimit, po edhe i zonës tjetër që ka të bëjë edhe me rrugën Tahir Sinani, që është po gjatë e Hekurudës, ku do të ristrukturohet, do të rindërtohet, por kjo është edhe në varësi se si zhvillohet projekti në mënyrë që të mos interferojë në çarkullimin që bëhet pengesa, përkundër mirëkuptimin shumë të madh qytetarë që e kemi sa i përket realizimit të projekteve dhe janë shumë të durueshëm, edhe për këtë dua t'i falenderoj bashkëqytetarët e Ferizajt që e kemi mirëkuptimin e plot në zhvillim të projekteve, ani pse hasin e vështirësi caktuara, sepse të punosh nuk shkakton telashën dhe herë, por më rëndësi gjithë shka është me happy end, pra përfundon mirë dhe janë të gëzuar ata pasaj dhe i shiojnë gjithë ato investime, por aty do regulohet edhe të hersinoni dhe jam duke shurtua mundësin qëfar të bëj me vazhdimin e rrugës dëshmore të e kombit. Pjesën e rrugës në mes të dy nënkalimeve, nënkalimit kryesor dhe atij që është duke përfunduar. Jemi në diskutim me ekipin tim të arkitektëve dhe inxhinierëve se çfarë të bëjmë. Aty në fakt do të bëhet një shesh, por para se të bëhet sheshi, çfarë do të bëjmë? Do të bëjmë një nënkalim të ri apo çfarë do të bëjmë?
Por si të qoftë do të jetë një ekspertizë profesionale, e cila pastaj do na mundësoj më lehtë vendimarrjen time si kryetari komunës për të realizuar projektet e caktuara. Ajo zonë do jetë tërësisht e transformuar. Dhash zote që të përfundoj krahas fizibilitetit për ndërtimin e stadiumit të qytetit Ismet Shabani dhe fizibiliteti për gjithat zonë, sepse dhjetë që e zonë është zonë në mënërqimin si tokë, si pronë e AKP-s që të bartë të qoftë në kompetencën qëndërore, qoftë në kompetencën lokale, më rëndësi vetëm të heqët ka AKP. Dhe ne do të në mundësën të edhe përfundimin e disa prej projekteve të shkollave, por edhe rinisjen e projekte shumë të bukur dhe që edhe ajo do të jetë transformues, ndërtimi i një bulevardi të ri që është ngjitas me nënkalimin, pallatin e kulturës, qendrën rinore, qendrën e inovacionit, shkollat që janë ndërtuar aty që pastaj do të ketë bartje, ribartje, do jetë një transformim edhe i nxënësve. Edhe sigurisht stacionin autobuzë që do jetë në atë pjesë, por që lidhet edhe me fizibilitetin që thamë të transportit publik, por përgjithësi ato që ka presin janë edhe nisma, edhe zhvillime që do të vazhdojnë një transformim edhe më të dukshëm, edhe më të madh, edhe që Ferizajt ashtu siç folëm më parë, tjetë edhe më modern, edhe më i bukur, por mbi gjithë edhe funksional, sepse dëshirojmë të japim funksionalitet dhe ne jemi shumë të lumtur sot që çakullimi është larg më i mirë në çdo komunë, në çdo qytet tjetër të Republikës së Kosovës dhe kjo është edhe me matjet që janë bërë dhe që po bëhen dhe kjo po e fakton ato që investimet dhe projektet tona kanë qenë të drejta, siç do të jenë edhe në të ardhmen ato investime që janë pjesë edhe e buxhetit, por edhe projektimet për të ardhmen, sepse ne kemi dëshmuar se nuk kemi qeverisje rutinës, qeverisje për të mbytur një ditë pune këtu dhe për të kaluar ditën, qeverisje që mendon vazhdueshëm se si do jetë e ardhmja e qytetit. Pra, ne gjithmonë kemi punuar dhe punojmë për te mandateve, kështu do të jetë antarë. Kryetar, për spitalin, a ka diçka të re, a ka gjasa me vazhdu punimet në këtë vit, apo ende nuk ka një situatë kështu të qartë? Po mendojmë të jam një përgjigje pak më ndryshe, sa i përket asaj që ka të bëjë me spitalin, po për me spitalit në përgjigje dhe për projekte të tjera. Ju e sheni, Zoja Qliresa, gjatë gjithë debatit, diskutimit që po kemi me ju, po flasim për projektet dhe po besoj me një vëmendje të lehtë në çdo projekt që flasim, ku është përgjegjësi e komunës, ato fluturim të kryen. Ku është zhvilluar procesi nga komuna, ato fluturim të kryen. Vetëm projektet që nuk janë përgjegjësinë e komunës, ato ngjecin. Dhe spitali është projekt që nuk është në përgjegjësinë e komunës dhe është projekt që ngjec. Po të ishte në përgjegjësinë komunale, sot edhe pacientët, edhe mjekët, edhe mantet bardët, edhe personeli tjetër do ishin aty sepse do të përfundonte në 2020. Prandaj edhe kjo është betejë e komunave dhe komunës Ferizajt, vazhdueshëm në nivelin qendror që të lejojnë të marrin frymë lirshëm komunat, sepse komunat janë realiteti i jetës së qytetarit dhe i dinamikës edhe i zhvillimit. Çdo gjë që mbetet në nivel qeveritar ka më shumë burokraci, më pak mbikëqyrje, më pak cilësi të punëve, gjithçka është më pak. Prandaj edhe spitali është tregues i qartë, po edhe jo vetëm spitali, por çdo projekt tjetër që ka një lloj varësie nga niveli qendror është projekt i ngjecur. Si të qoftë, unë në takimet që kam pasur edhe në këtë rast, dua të falenderoj ministrin e shëndetësisë, mikun tim zotin Arben Vitia, që kemi një bashkëpunim shumë të ngushtë, shumë i cilësor, dhe është mbështetës si projekteve shëndetësore në Ferizajt. Besojmë se do të rifilloj ndërtimi, sepse tashmë janë kryer ato fazat që kanë qenë kontestuese në kuadrat të asaj që zhvilluar një debat i gjerë, debat propagande dhe kështu që zotit që nuk nënshtrohemi në propagandë, nuk bëhemi pjesë e propagandave as shtetarët, por po besoj se me vullnetin që ka ministri dhe me dakordsinë që kemi pasur të fillojë një fazë e re e ndërtimit dhe premtimet e ministrit, po flas gjithmonë, premtimet e ministrit janë që vitin 2026 ai projekt duhet përfundoj. Prandaj edhe ju pyta kryetarët që me bë qartë edhe për qytetarët se ku është përgjegjësia dhe ku janë në cilën fazë. Dhe me këtë po e përmbyllim këtë intervistë. Dua t'ju falenderoj shumë që ishit sonte në Progres, duke ju uruar edhe më shumë suksese në vitin e ardhshëm. Faleminderit juve për mundësinë, pasi që është intervistë fundviti, më lejoni që në këtë mundësi t'ju uroj ju, mediat, shoqërinë civile, edhe për punën e angazhimin, po edhe falënderimin për bashkëpunimin e jashtëzakonshëm, po mënyrë të veçantë falenderoj edhe uroj edhe gjithë bashkëqytetarët për
festat e fundvitit, për vitin e ri me dëshirat më të mira që të kenë më shumë begati, më shumë mirësi, shëndetë të plotë dhe të mira në vitin 2024. Urime dhe gëzuar juve dhe gjithë bashkëtetarëve të Ferizajt. Shikues të dashur, faleminderit shumë edhe juve për vëmendjen. Ju lë takim në vitin e ardhshëm, në vitin 2024. Miropafshim.